Aleksandër Mehmetaj, i cili qëlloi dy herë me pistoletë një 45 vjeçar tek Astiri, prej dy vitesh ishte në kërkim për një plagosje në Durrës, jo vetëm që nuk i frikësohej policisë, por pinte hashash në ambientet publike. Ka qenë ky shkaku që nxiti konfliktin mes dy fqinjve, e që më pas përfundoi me plagosje në këmbë të Spartak Beqarajt, i cili i kërkonte 20 vjeçarit të mos konsumonte drogë në sheshpushimin e pallatit ku banonin. Por takimi i së dielës në lokal nuk ishte as pak miqësor mes tyre. 20 vjeçari ju drejtua 45 vjeçarit me shprehjen pse më shikon dhe situata mori tjetër rrjedh. I riu i kërkoi Beqarajt të dilnin jashtë për t'u sqaruar, e më pas ata u konfliktuan me njëri tjetrin, me Aleksandër Mehmetajn që nxori armën dhe e plagosi fqinjin e rritur në këmbë. Policia identifikoi autorin, i cili është akoma në arrati, përmes pamjeve të kamerave të sigurisë pranë vendit të ngjarjes. Në pyetje u mor edhe i dëmtuari Spartak Beqaraj, i cili tregoi çdo gjë që kishte ndodhur me autorin. Për banorët në lagje, Aleksandër Mehmetaj nuk ishte njeri i qetë. Person në kërkim prej 2018-s, ai akuzohet për plagosjen me armë zjarri të BC gjatë një përpjekje për t'i dalë zot shokut të tij, i cili ishte përfshirë në një sherr në ambientet e një shkolle 9 vjeçare në qytetin e Durrësit. Në kërkim për plagosjen në Astir janë ED 22 vjeç dhe EC 19 vjeçe, të cilët jetonin në një shtëpi me Mehmetajn. Nga ana tjetër, Report Televizion mëson se 45 vjeçari Spartak Beqaraj, pasi u mjekua në spitalin e traumës, u zhvendos në banesën e tij në gjendje të mirë shëndetësore.